Biseda Enverit me Hekuran Isain dhre prokop morën. Shoku Enver Hoxha, mbrëm lexova një artikull të zhemin Zhibas në të cilin kritikoheshin Lin Biaoja dhe banda e të katërve. Në këtë artikull thuhet që çdo fjali është e vërtetë. Çdo fjali që thot kryetari Ma është e vërtetë dhe mban një peshë të tillë, sa për 10 fjali të zakonshme. I tërë ky artikull është përgatitur kundër nesh, se Lin Biaoja përdoret vetëm si kokë turku dhe po të lexohet me kujdes, dallon se ky artikull puqet plotësisht me artikullin e Reg Birch. Shoku Hekuran Isain, unë nuk e kam lexuar artikullin. Shoku Enver Hoxha, Reg Birch ka botuar një artikull më 10 gusht të këtij viti në organin e partisë që udhëheq. Kur ishte këtu, ai pat biseduar me shokun Ramis, i cili i tha mendimet që kishte lidhur me vërejtjet që Birch kishte bërë për librin Imperializmi dhe Revolucioni, dhe kur iku, ai i la me shkrim pikpamjet e tij. Tash që isha me pushime në Pogradec, me qenë se rishikoja librin Imperializmi dhe Revolucioni, kërkova të më dërgonin vërejtjet që më kanë bërë rreth këtij libri shokët e partive marksiste-leniniste, të cilëve u dham për ta lexuar. Unë i lexova me kujdes të gjitha vërejtjet e bëra prej tyre. Por kur lexova se ç'kishte thënë Birch, vura duart në kohë. Duket qartë se ai është një agent i imperializmit anglez. Birch del kundër kritikës që i bëhet Mao Zedongut. Pse e shkruani ju këtë material, pyet Birch, ju takon juve ta bëni këtë, thot ai. Dhe më poshtë vazhdon, unë i njoh se jam takuar me Mao Zedongun dhe me Quen Lain dhe më kanë bërë përshtypje të mira. Pak më poshtë, Birch vazhdon, po pse merreni ju me fantazma? Do me thënë, si pas ti, të tërë këta, që nga Stalini, Kominterni e deri të Mao Zedongun, po azure emrin në gojë janë fantazma. Të gjithë, si pas ti, janë njerëz të vdekur etje. Vërejtjet e bëra nga Rex Birch tregojnë se ai është një njeri i maskuar, një revizionist. Pasi u njoha me vërejtjet e tij, i shkrova nga Pogradeci një letër të gjatë Ramizit se edhe ky nuk i kishte lexuar dhe i analizoja të gjitha ato çka kishte thënë Rex Birch. Pra, siç ju thash më lart, artikulli i Rex Birch u botua në gazetën angleze The Worker. Ç'përmbajtje ka ky artikull reaksionar? Në fillim thuhet se pushteti i Sovjetëve ishte pushteti i parë i proletarëve, i themeluar dhe udhëhequr nga Lenini, rrugën e të cilit e vazhdoi Stalini, që e drejtoi popullin punonjës të Bashkimit Sovjetik drejt fitoreve socialiste dhe luftës kundër fashizmit etje. Kjo ishte njëkohësisht një fitore e madhe për të gjithë klasën punëtore dhe për revolucionin botëror, thot artikulli. Pastaj atje hidhen poshtë përpjekjet e ca intelektualve borgjes revizionist shërbëtor të fundit të imperializmit për të rehabilituar grupin e Buharinit dhe të antimarksistëve të tjerë që janë përpjekur të erësojnë veprën e Stalinit të madh, i cili udhëhoqi popujt në luftën e tyre për çlirim etje. Dhe pavarësisht nga tradhtia e revizionistëve Hrushovian, thot artikulli, pushteti i Sovjetëve dhe vepra e madhe e Leninit e Stalinit mbetet e pashlyeshme, e pamohueshme. Mirë deri këtu. Një fitore tjetër e madhe e pamohueshme për klasën punëtore dhe për revolucionin, shkruhet më poshtë në këtë artikull të Birch, është lufta e popullit shqiptar, i cili pa ndihmën e kurkujt më poshtë i armisht, bëri këtë dhe atë vepër, ndërtoi socializmin, kështu dhe ashtu. Iku dhe kjo. Në artikull fliste për Kinën. Populli kinez në udhëheqjen e Mao Zedongut luftoi për çlirimin e vendit nga agresioni imperialist, bëri revolucionin dhe Kina 800 milionësh është duke urinë, shpori varfërinë, sëmundjet dhe gjithë të këqijat e tjera. Dhe në fund vjen buketa duke pasur parasysh situatat që kanë kaluar, do me thënë daljen në skenë të revizionistëve në Kinë, do të jetë një punë armisore që të akuzohet Mao Zedongut dhe Quen Lai se nuk kanë qenë në rrugën e marksizëm, leninizmit. Kjo është një shpifje e madhe, theksen AI. Ata bëjnë një gjë të tillë, ideologjikisht hynë në radhën e elementëve buharinisë, të inteligjencës revizioniste që është vënë në shërbim të kapitalit etje. Dhe konkluzioni i gjithë artikullit të Birch është ky, shokët rusë dhe kinesë na kanë hapur rrugë të reja, në për të cilat do të ecim të gjithë ne. Shoku Hekuran Isain, qenë ka shumë i poshtër ky. Shoku Enver Hoxha, po si, shumë i poshtër është.
duket qartë I shkrova edhe Ramizit për këtë në letrën që I dërgova nga Pogradeci që Birç është një variant I Hillit të Australisë ose që të dy janë agent të Intelligence Service-it, sepse Borgjezis I duen të tillë njerëz, asaj I intereson të mbrojnë Mao Tse-dunin. Të kthehemi prapë tek artikulli I Zhenmin Zhibaos që u dha nga Sinuaja. Është po kjo pikpamje. Kinezët shtrojnë problemin që marksizm-leninizmi dhe idetë e Mao Tse-dunit janë një që marksizm-leninizmi dhe Mao Tse-dun ideja është një sistemi plot dhe integral dhe kush e ndan këtë në fraza e në fjali, ai sipas ti është antimarksist. E gjithë kjo tregon se kinezët janë në dijenit të analizës që u kemi bërë në këtyre problemeve në materialin tonë dhe ata duan të shpjegojnë këtë me mënyrën e zhvillimit antagonist të gjërave, do me thënë fitore disfat, disfat fitore. Eksperiencë praktike, nxirr ligje, siç ka thënë Mao Tse-duni, turbulloi ujin etik, etje. Lin Biaoja dhe banda e të katërve, vazhdon artikulli, është e vërtet që kanë bërë shumë gjëra të këqia gjatë revolucionit kulturar. Kështu, për shembull, thënien e Maos në vitet 50 se rreziku kryesor është empirizmi, gjoja për të kundërshtuar empirizmin idealist. Ata e pas kanë përdorur në vitet 70 për të kundërshtuar kuadrot revolucionare që kishin eksperiencë të madhe. Kuptohet qartë se me këtë revizionistët kinezë duan të thonë se empiristët idealistë nuk janë këta që kanë ardhur në fuqi, por Lin Biaoja me katërshen se pragmatistët nuk janë këta, por Lin Biaoja me shokë. Kjo tregon se ata janë në dijenit të goditjeve tona drejtuar kundër teorisë së Mao Tse-dunit, që është eklektizëm me brirë. Udhëheqësit aktual kinezë përpiqen të shpjegojnë gjërat me proceset e zhvillimit të kontradiktave, me të famshmet kontradikta vulgare të Mao Tse-dunit. Pra, këto gjëra, për të kapur halkën kryesore në ngjarjet që zhvillohen për ecjen në këtë mënyrë të revolucionit kinez, derisa të gjejnë vend, si pas tyre, na qenë kanë normale. Tani, çështjen e kam këtu, që Birç mban qëndrim kundër udhëheqësve aktual kinez, të cilët kanë devijuar nga marksizmi. Ai thotë se ata janë tradhtar, por nga ana tjetër del për Mao Tse-dunit me shok, të cilët sipas tij janë të gjithë marksist-leninist. Po kështu dhe Lenini me Stalinin janë marksist të mëdhenj, kurse udhëheqësit e sotëm revizionist sovjetik janë tradhtar, thotë Birç. Shoku Hekuran Isain, bën analogji ai me këtë. Shoku Enver Hoxha, po, bën analogji dhe vazhdon, cilët janë ata që kanë sharë Leninin e Stalinin? Buharinistët. Kështu është dhe tani, ata që kritikojnë Mao Tse-dunin, janë buharinistë. Po ne e dim fort mirë se ç'është buharinizmi dhe ç'thot Lenini për buharinistët. Por sulmi I Birç e ka burimin të çështjet se ne I kemi thënë atij dhe kemi shkruar në librin një imperializmi dhe revolucioni, që sindikatat aktuale në vendet borgjeze janë në ndrejtimin e kapitalit, të borgjezisë dhe të aristokracisë. Nuk jam dakord, na than edhe Birç, për këtë gjë ju jeni kundër organizimit të klasës punëtore, jeni buharinist etje. Lufta tani do të bëhet rreth kësaj çështjeje. Këta, tensiau pini me shok, u dogjën, prandaj duhet mbrojtur Mao Tse-dun ideja, se kjo I duhet borgjezis të ruaj për qëllimet e veta. Shoku Prokop Mura, po, sepse udhëheqësit revizionist kinez që kanë ardhur në fuqi, u diskredituan konkretisht dhe tashti bëhen përpjekje që të kapen dhe të ruajnë mirë idetë e Mao Tse-dunit. Shoku Enver Hoxha, po, të ruaj Mao Tse-dun-iden, sepse kjo është tani e vetmja teori revizioniste e veshur me rroba marksiste për të gënyer proletariatin dhe botën. Revizionizmi sovjetik është demaskuar, titizmi po kështu është demaskuar, si që është demaskuar edhe eurokomunizmi. Edhe revizionizmi I hua kuofenit po demaskohet me të gjitha këto gjëra që bëjnë ai me shok, prandaj Mao Tse-dun-ideja duhet ruajtur. Kjo është, pra, rruga e Amerikanëve dhe e kapitalit. Hilli është në blok me Hua Kuofenin dhe me Mao Tse-dunin. Birç dhe klientët e tij ndahen në këtë çështje, ata janë për Mao Tse-dunin, pra, nuk janë dakord me ne, ata janë edhe kundër katërshes. Shoku Hekuran Isain, në këtë rast, edhe borgjezia bën politikën e saj, që në qoftë se digjet Hilli, që është në blok me kinezët, atëherë ka si rezervë për ta nxjerrë kundër nesh Birç e shokët e tij. Shoku Enver Hoxha, po, po, I kanë darë ata. Shoku Prokop Mura, tamam, kjo është strategjia e tyre e madhe, duhet të ruhet Mao Tse-dun ideja.
Shoku Ember Hoxha, po, duhet të ruhet Maqedon ideja dhe për këtë po përdoren të gjitha mënyrat. Do gjendet pa tjetër një arsye, ja si që kapen pas Maqedonit. Me këtë do të përpichen ata të përçajnë levizjen punëtore dhe partit marxiste-leniniste. Dhe ata do të bëjnë paralelizma absurde për këtë. Ashtu si Hrushovianët sulmuan Stalinin, edhe ju po sulmoni Maqedonin, do të na thonë. Hrushovi ishte revizionist, por edhe Ten Xiaopini me Hua Kuofenin janë revizionist dhe kjo është e qartë, po pas këtyre ne ndahemi me ju, vazhdojnë ata, sepse ju sulmoni Maqedonin, gjë që nuk duhet ta bëni. Pse i sulmoni ju këto fantazma, na thonë. A ju takon juve të merrni mbi vete këtë barë kaq të rëndë, thot Birç. Dale, se ju jeni të vegjël. Pse filloni të atakoni ju Maqedonin? Është qartë se tani kinezët e panë që hili u dojë dhe nuk e dëgjon më njeri, prandaj i than Birç të dalë, se mbase frenohen shqiptarët, mbase ty të kanë migë. Shoku Hekuran Isain, ky, si që duket, nga këto që thoshte, ka pasur edhe planin e vetë strategjik me ne. Njëherë thoshte mos sulmoni Kinën, pse ta merrni ju përgjegjësinë. Pra, Birç na i pas ka qarë shumë hallin neve. Shoku Enver Hoxha, nuk duhet menduar kur që Birç i thoshte sinqerisht ato gjëra, se na qante hallin. Jo, ore jo, ai është njëri i borgjezis, i sindikatave të drejtuara nga borgjezia angleze për të realizuar qëllimet e saj. Për një moment, për të shkaktuar një përçarje, ta nxjerr tjetrin sikur është një marksist-leninist i kulluar, pastaj prapë bën të sajën, ja siç po bën për shembull me Birç. Borgjezia i thot këtij nuk ka se si ta kundërshtosh timan, neve na duhet ky, prandaj me do e mos duhet të mbrohet Maqeduni për të mashtruar njerëzit e ndershëm. Një gjë e tillë kërkon që ne të jemi shumë vigjilent, kurse ne shokët e partive marksiste-leniniste, ne duhet të jemi shumë të kujdesshëm, të matur dhe të duruar, sepse midis tyre ka shok të mirë, por ka edhe shok, të cilët akoma nuk e kanë të qartë në tërsinë e tij rrezikshmërinë e revizionizmit kinez. Ka pastaj edhe njerëz si Birç, për të cilin jam i bindur me plot ndërgjegje, se është i lidhur me borgjezin, është bile një agent i saj. Por mund të ketë edhe njerëz që nuk janë agent, por janë prapa, nuk e kuptojnë mirë teorinë shkencore të marxizëm-leninizmin. Ne u themi se janë bërë të gjitha këto gjëra në Kinë, që nuk janë në rrugën marxiste-leniniste, kur në krye të partisë komuniste ishte vetë Maqeduni. Pra, si u bën këto? Po ata thonë se edhe në Bashkimin Sovjetik, si u bën?